Ngjarja makabre që tronditi Pogradecin ka vënë në lëvizje policinë për të hetuar institucionet shëndetësore që dyshohet se nuk zbatuan protokollet ndaj Olsi Çekiçit, i njohur si një person me probleme të theksuara mendore. Mjekja e familjes në qendrën shëndetësore në Buçimas, Besjana Zyferi, thot se Olsi Çekiçi, që vrau nënën e tij 70 vjeçare, nuk është ndjekur si rast nga ana e saj, pasi nuk kishte dieni për problemet e tij. Për Olsi Çekiçi nuk është fare i karakterizuar të ne si pacient, as trajtim nuk ka marrë mjekësor të ne, as nuk ka marrë mjekim, as është drejtuar për ndihmë të ne. Mjeku psikiatër i spitalit të Pogradecit, Gentian Çala, jashtë kamerës pranon se Çekiçi kishte dalë i përmirësuar nga spitali psikiatrik i Elbasanit. Por si pas ti, autori i krimit refuzonte kontrolet dhe mjekimin në vazhdimësi. Vizion Plus kontaktoi edhe me spitalin psikiatrik në Elbasan, ku Olsi Çekiçi ishte shtruar për të kuruar. Gjatë vitit 2019, 44 vjeçari ka qenë i shtruar 2 herë nga 10 ditë. Por pas konsultave të mjekve, nuk është pare arsyeshme që ai të qëndronte më te i shtruar. Burime të Vizion Plus sqaruan se diagnoza e përcaktuar nga mjeku psikiatër për Olsi Çekiçin është çrregullim psikotik i shkaktuar nga abuzimi me substancat. Ndërkohë, banorët e Buçimasit ndjehen ende të tronditur nga ngjarja. Ku familja mia, po vetëm që ka të ne varfër, vetëm me djerë se ka punuar. Pa i grinë që për erë, nuk ishte se ishte rasti fartë. E dinte policia, e dinte drejtë, e dinte një tre erë në Elbasan. Lënia rrugëve, pa kujdese, pa kontrol e personave me probleme mendore, është një histori e përsëritur në Shqipëri. Në vitin 2016, Jorgo Zani, një person skizofreni dal nga spitali, vrau kushëririn e tij vetëm 12 vjeç në palas.